Shëmpimin prodhon kortizol kur jemi të stresuar dhe ky hormon ka funksione të ndryshme. Më saktësisht, e mirëmban homeostazën e trupit, rregullon shtypjen e gjakut, inflamacionin, funksionet e zemrës, aktivitetin metabolik, funksionin e enëve të gjakut dhe aktivitetin e sistemit nervor qendror. Ky hormon prodhohet nga gjendrat e veshkave, të cilat janë dy gjendra të vogla që gjenden mbi veshka. Është vërtetuar shkencërisht se zgjedhja e duhur e punës ka një efekt pozitiv në psikik. Sipas ekspertëve, njerëzit në depresion janë bashkëautor të shkëlqyer, sepse puna e tyre më së shumti i largon mendimet nga problemet personale. Këshillohet që njerëzit në depresion të shmangin punët që janë të ekspozuara ndaj presionit të vazhdueshëm mjedisor. Vajtja në punë sjell shumë përparësi, duke filluar nga socializimi dhe siguria financiare. Një kur natyrale për depresionin është puna në ambient të hapur. Ato punë që përfshin të qenit në natyrë janë ideale për njerëzit që vuajnë nga depresioni, sepse natyra qetëson mendjen dhe i bën të ndihen shumë më mirë. Sipas shumicës së psikologëve, njerëzit në depresion janë zakonisht shumë kreativ. Kjo është arsyeja pse një punë që kërkon kreativitet është ideale për ta, sepse do të jenë në gjendje të shprehin atë anë të personalitetit të tyre e të japin një kontribut të shkëlqyer në atë që punojnë. Puna me kafshët është ideale për njerëzit që vuajnë nga depresioni dhe mund t'i ndihmojë ata të ndihen më mirë.